Të gjithë ata që nuk kanë marrë pagën e luftës kanë kohë dhe pak ditë për të rregulluar gabimet në deklarimin e të dhënave në sistem. Pasi 25 gushti është afati i fundit i lënë në dispozicion nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Burime nga ky institucion bëjnë të ditur se janë ende 588 individ që nuk kanë saktësuar të dhënat bankare. Gabimet që janë konstatuar që prej prillit kur nisi shpërndarja e paketës së parë financiare, e vijuan më pas dhe me paketën e dytë, janë gabimet në deklarimin e IBAN-it dhe emrit të bankës. Problemeve me mbiemrat e përfituesve që nuk është i njëjtë me ato të regjistruar në llogaritë bankare, si dhe vonesat në shpërndarje nga numri i lartë i përfituesve të dërguara në të gjitha bankat. Por sa kanë arritur këto dy paketa që në total kapin një vlerë rreth 130 milion euro, ekuivalent me 1.3% të produktit të përgjithshëm bruto, që të ndihmojnë të papunët e COVID-19? Fatkesisht, paketa rezulton të jetë buxhetuar, të jetë alokuar e shpërndarë në për muaj, që ka nuk e ka bërë ata që efektive, se do të ishte shpërndarë shpejt në të muaj që kishte këta, dhe si që thamë, ka qenë dhe pamjaftueshme, duke pasur parasysh që muajt edhe të më vonshëm, sidomos gjatë sezonit të verës në sektorin e turizmit, nuk patën atë rimëkëmbje që ne prisëm dhe vazhdojnë të mbeteshin të goditur, ku këtu punësohet një pjesë e madhe e popullsisë formale, por edhe atyre informale, cilët mbeten jashtë skemës ekonomike të ndihmës. Por të përballuar krizën, qeveria shqiptare ka marrë rreth 1 miliard euro borxh, duke e çuar nivelin e këtij treguesi në 80% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar. Shqetësimi është se këto para nuk janë injektuar në ekonomi për të ndihmuar rimëkëmbjen, por për të financuar deficitin buxhetor nga mos realizimi të ardhurave. Pjesa e injektimit, realisht këtë deficit është përdorur gati gjithë për të mbuluar deficitin borxhi që kemi marrë për të mbuluar deficitin, se të ardhurat nuk kanë mbuluar në 6 mujorën e parë, a jo vetëm që s'kanë mbuluar shpenzimet kapitale, po s'kanë mbuluar as shpenzimet korente, pra është hera e parë që ne vendodhemi në këtë situatë, në sekretarin e financave publike, dhe më pas ka dhe një çmëri për të investuar një pjesë e borxhit në pjesën e mbetur të vitit, përse unë jam skeptik në fazën e ndërtimit ose në shpenzime kapitale. Ekspertët shpjegojnë se rrisjet fiskale mbeten të larta edhe për pjesën tjetër të vitit, çka rrit shanset që të merret sërish borxh në kushtet kur ekonomia rrezikon një recension edhe më të fortë se ai 5% të parashikuar nga qeveria për këtë vit.